Konstatoj se kuvendi e miratoj ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për shtetësi të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Për periudhë kohore shumë të shkurtër, ato do të kenë drejtën të aplikojnë dhe shumicës e tyre vetëm do t'ju konstatohet në shtetësia me ligjin të cilin neve e kaluam. Sot, kuvendi i Maqedonisë së Veriut me votimin e këtij ligji ka pranuar një faj që ua ka bërë këtyre qytetarve. Edhe një herë për të satën herë me radhë, u konfirmua, u rikonfirmua ajo që kemi thënë më herët se bëhet fjalë për zgjidhje e cila është e njëjtë me zgjidhjen e vitit 2004.